Pusim për pak momente vëmendjen për shkuar me zëvendës kryeministren Belinda Balluku, e cila ndodhet në këtë takim ku dorëzohet progres raporti i Komisionit Europian. Dhe me objektiva të qarta për qeverinë shqiptare dhe për vendin. Aspirata e Shqipërisë për të bërë pjesë me të drejta të plota e familjes së madhe europiane, të cilës i përkasim jo vetëm gjeografikisht, por edhe shpirtërisht, është tashmë e njohur dhe pamohueshme. Ne, për asnjë moment, nuk kemi pasur iluzione të gabuara mbi rrugën e gjatë dhe të vështirë që duhet të kalojmë për të arritur qëllimin ton final. Por kemi qënë dhe mbetemi të vendosur për të punuar intensivisht dhe pa u lodhur për të qënë në lartësin e këtyre sprovave. Viti 2022 do të mbahet mend si një vit historik në rrugtimin e integrimit të Shqipërisë në bashkimin Europian. Në 19 korik të këti viti, Shqipëria nisi negociatat teknike të antarësimit me BE-n. Kjo ishte fitorja e punës së palodhur të institucioneve tona, duke sjell përmbushjen e një objektivi të më shumë se një qeverie shqiptare. Hapja e negociatave u bazua në përmbushjen nga Shqipëria të kushteve që Bashkimi Evropian ka pasur për para nisjes së tyre. Raporti i vitit 2022 për Shqipërinë pasqyron pikërisht këtë, njohjen e angazhimit të vazhdueshëm. Arritjeve dhe reformave dhe mbi të gjitha që ndryshmërisë Shqipërisë për të ecur përpara në rrugën e saj drejt bashkimit Europian. Shqipëria tashmë vijon negociatat e antarësimit dhe si që thuhet në raportin e Komisionit Europian, në nivel qeveritar, Shqipëria ka vazhduar të ruaj fokusin e përgjithshëm në agendën e reformave të bashkimit Europian. Pavarësisht ngërçit të viteve të fundit në procesin e zgjerimit, administrata jone ka shfrytzuar këtë periudhë për të përparuar mëtej në përafrimin e akisë të bashkimit Europian dhe kam bindjen që ritmi i përparimit të Shqipërisë do të jetë më i shpejtë sa i vendeve të tjera të rajonet. Raporti për Shqipërinë vazhdon të konfirmoj progres të mirë në zbatimin e reformës së saj gjithëpërfshirëse në drejtësi, duke përfshirë dhe vazhdimin e sigurimit të rezultateve të prekshme në procesin e vettingut, si dhe funksionalitetin e plot të organeve të drejtësisë. Raporti konfirmon gjithashtu arritjet në fushën e luftës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, mbrojtjen e të drejtave themelore dhe sidomos mbrojtjen e vlerave europiane dhe orientimin e qëndrueshëm të politikës sonë të jashme të bazuar në këto vlera dhe në linjëzim të plot me politikat e bashkimit europian. Duhet të jemi krenar për ato që kemi arritur në vitin 2022, palën pasdore dhe detyrat që kemi për para. Detyrimet tona janë ato të një vendi negociues që sapo ka nisur rrugtimin e gjatë për të bërë një ditë shtet antar, por që kemi të gjithë vullnetin që ta përshkojmë këtë rrugtim sfidues. Duhet të jemi gjithashtu krenar që kemi ruajtur ritmin gjatë viteve të vonesave dhe të pasigurive, sepse tani ajo po na shpërblehet. Nuk ishte një rrugë lehtë, as nuk do të jetë lehtë në të ardhmen. Ne mund të mbështetemi tek miqtë dhe partnerët tanë europian dhe në unitetin kombëtar që të qëndron plotësisht pas objektivave të integrimit në bashkimin europian. Shumë faleminderit. Fjala për ju, ambasadore.